Komentatori politik të jashtë Miroslav Stojanovic beson se është në mesin e faktorëve kryesor politik në Serbi në lidhje me Kosovën. Ekziston një lloj konsensus të paktën i heshtur, por që nuk është shumë i dukshëm, sepse ashtu si thekson ai, palët vlerësojnë se sa pikë për këtë çështje mund të sjellë elektorati duke vlerësuar qëndrimet e tyre. Stojanovic nuk pret që asnjë parti në fushatën për zgjedhjet parlamentare të dhjetorit në Serbi, siç tha ai, të kafshojë mollën e tharë që nuk kupton deklaratat se Kosova është krainë dhe duhet të mbetet pjesë e Serbisë. Me sa diun asnjëra nga palët në Serbi nuk ka qenë në favor të njohjes së Kosovës si shteti pavarur, megjithatë ka dallime në lidhje me mënyrën e avokimit të interesave të Serbisë në lidhje me këtë çështje. Deklaratat radikale mund të sjellin vështirësinë dialogun me komunitetin ndërkombëtar, prandaj po përdoret taktika apo aftësia politike e blerjes së kohës, e cila deri më tani ka qenë mjaft e suksesshme, tha Stojanovic, duke shtuar se kjo ka mundësuar që një numër i madh shteteve që mund ta kenë pranuar lehtë pavarësinë e Kosovës, nën presionin e mbështesëve të fuqishme të pavarësisë së Kosovës, tani po i tërheqin këtë njohje, gjë që si tha ai, është shumë e rëndësishme, duke kujtuar përpjekjet në periudhën paraprake për të arritur një konsensus për këtë temë kyçe kombëtare. Përmes dialogut të brendshëm dhe seancave të veçanta të parlamentit serb, Stojanovic tha se ndoshta jo të gjitha situatat ishin pjekur në atë kohë, se ka patur shumë shkëndija mes opozitës dhe qeverisë, jo vetëm për temën e Kosovës. Askush në opozitë nuk u deklarua shprehimisht se Kosova është tetërsuar në shtet të pavarur, dhe historia ka përfunduar tek Stojanovic.